Tragjike u rëzua teksa bënte ski me baban, ndron një 12 vjeçarja në Brezovic. Një vajzë rreth moshës 15 vjeçare ka ndruar jetë në Brezovic, teksa ishte duke skijuar dhe nuk mundi t'i bëj ball plagëve. Zëdhënësi policisë për rajonin e Ferizajt, Kanun Veseli, tha për mediat se viktima fillimisht ishte dërguar për ndihmën e parë në Shtërpës e më pas u dërgua në Spitalin e Mitrovicës e ku atje ndroi jetë. Një vajzë rreth moshës 15 vjeç ka ndruar jetë në Brezovic, teksa ishte duke skijuar dhe nuk mundi t'i bëj ball plagëve. Zëdhënësi policisë për rajonin Ferizaj, Kanun Veseli, tha për mediat se fillimisht 15 vjeçaria u dërgua për ndihmën e parë në Shtërpë dhe më pas u shtrua. Sot rreth orës 16, policia e stacionit në Shtërpë ka pranuar një informacion se në qendrën e skimit në Brezovic, rreth orës 12, ka ndodhur një lëndim trupor gjatë skimit të një personi e gjinisë femër, MB e nacionalitetit serbe moshës 15 vjeç. Pas ndihmës së parë në Shtërpës me autoambulancë për trajtim të mëtejshëm mjekësor është dërguar në Spitalin e Mitrovicës. Rreth orës 17:50 policia është njoftuar se nga lëndimet e pësuara e njëjta ka ndruar jetë në Spitalin e Mitrovicës. Për informata të tjera do të njoftoheni në kohë, tha Veseli.